Pas vitesh hetimesh dhe pritjeje të gjatë për drejtësi, një nga rastet më famkeqe kriminale në historinë e Shteteve të Bashkuara ka marrë një epilog gjyqësor. Në një gjykatë në Riverhead të New Yorkut, Rex Heuermann, i dënuar për vrasjet seriale të njohura si rasti i Gilgo Beach, mori dënimin maksimal për vrasjen e 8 grave. Gjykata vendosi 3 dënime të njëpasnjëshme me murgim të përjetshëm, si dhe 100 vite shtesë burg, duke e përjashtuar çdo mundësi lirimi me kusht. Gjatë seancës, gjyqtari Timothy Mazzei ju drejtua të pandehurit me fjalë të ashpra, duke e cilësuar atë një njeri të neveritshëm, të padenj dhe frikacak. Para shpalljes së dënimit, gjyqtari e pyeti nëse ndjente qoftë edhe pak pendes për gratë që kishte vrarë. Heuermann u përgjigj shkurt, po, djej. Megjithatë, për familjet e viktimave, asnjë deklaratë nuk mund të zhbëjë dhimbjen e shkaktuar nga krimet që për vite të tëra mbeten të pazgjidhura. Një nga momentet më prekse të seancës ishte dëshmia e Liliana Waterman, vajza e Megan Waterman, një prej viktimave. Ajo u bëri thirrje mediave dhe publikut të ndalojnë përmendjen e emrit të vrasësit dhe të fokusohen te gratë që humbën jetën. Sipas saj, dita e dënimit ishte një moment që i kishte pritur gjatë gjithë jetës së saj, pasi më në fund kishte mundësinë të fliste në emër të nënës. Ajo tha se gjen ngushëllim në faktin që nëna e saj mund të prehet në paqe dhe se autori nuk do të mund të dëmtojë më askënd. Pas shpalljes së vendimit, në sallën e gjyqit u dëgjuan duar trokitje dhe thirrje lehtësimi, ndërsa oficerët e policisë vendosën prangat Heuermannit dhe larguan nga salla. Rasti i Gilgo Beach tronditi opinionin publik amerikan për më shumë se një dekadë dhe u bë simbol e një prej hetimeve më komplekse kriminale në vend. Tashmë, me shpalljen e dënimit, familjet e viktimave shpresojnë që kujtimi i të dashurve të tyre të mbetet në qendër të vëmendjes dhe që drejtësia e vonuar më në fund të ketë sjellë një mbyllje për këtë kapitull tragjik.